Na ka quaj djemë kum pira. Po, shumë mirë që të kom qujtë ty kom pirë. Se me të thonë bal, e o vendoj në i bal tjetër, apo kuptën? Me të thonë lopo, vendohet të dhe lopa. Kom pirë, le, mirë. Klani jam i ri thjet Clan of Kings, du me thonë Kok Clan of Kings, ku kom i pas mranda mbretrit, princët e vogjel edhe krej. Po ku jo në qu do që s'kom dit apo ekzistojnë në këtë botë, s'kom dit kush janë, jo në qu e kanë shtia emnin tem titull, veç së me bo pak emën. Po veç, pse po përdorni emrat huj për me arrit ju? Tona kur arritni, tona thunë jo së konë që shtu. E që ashtu u konë edhe gjithë kome konë edhe s'ko kush që e ndronë. S'ko kush që e ndronë, po përdori emrat huj në titull për me arrit ju. Parazita. Pse po shtini emrin tem titull ti bo dis e nuk kom dit apo ekziston ti hiq kështu. Edhe ty ku me të shfaros kreci këta tjerë youtubera kur kanë me orë në rëndë. Projekti është u bo gati. Une kur ku me qitë një disë, ku me qitë kongën se kalojnë 3-4 muaj, a 5, nuk bëj disë se qëta shmuj me të shkru një tekst kështu. Për një orë, muzikën aty copyright, edhe hade, do më ndohë që aty në i bitë të mirë. Shtinja tekstin edhe hade, së zonë me shkru tekst, së zonë. Po du diçka që me shkru që kom mungu në gjenerat, në bazë gjenerate. Edhe ju youtuberat e vajzhel më suprekni, në dërë 2-3 suba që keni më suprekni. Se juve nuk ju shtin që këtës. Që i kom shtin këta youtuberat maj që kom i shtin, që kom i përgjit, kom i shtin një thes dhe kom i gjojt në lumë. Ska mo, epoka e re po vjen këtu në YouTube. Ska mo kur gjo tjetër. Hiq. Mëre, parazitat e vogjel, po shtin jemat e uj, për me arrit diçka. Kur s'mundesh me arrit ashtu, nuk jeton a vetvetja. Duhesh mu qu me ndirë zbëdhen, me qit gjak. Mu të bo hemoroidat në bëdhë që ka që. Kur dhijesh, me të ndiko i shia. Që e të qit gjak. Që atara me kuptuaj, se ti ki arrit diçka. Ti e të bo diçka. E jo, porin karik, pishti jem në tjerë, edhe po arriti, ha, tona ma vonë, kur i bën, do suba, thush, ja së konë që ashtu, së konë që ashtu. Pse ju, pështini emrin tem, në tituj, pse pështini emrin atë youtubera vë të majnë tituj, pse? Ti që më ki qitë distrakt, që pëmënon të ashti? Që pëmënon pash zote, që pëmënon? Si nuk ta ktheja, po normal si nuk ta ktheja, si me ta kthy, të bëj me emrin, apo kuptën? Të bëj me emën, të bëj mundi mirë, që me që ma ka ndi, me që me që ma ka qitë distrak. Hadi të angojmë, jo që të ndigon ti, po të ndigon krejt familja, e ndigon krejt mahala. Po shkojmë të njoni i par një youtuber, nuk dija si ka është ky. Përshëndetje dhe më dhe mirë se vini me në video të trejnë që anë altarë me në një më dukë si së durimi edhe së do shtë anë të bodhjem hina deri një tu Ku hi, ku edhe hire? Jo like ma bija kom bo këti dhe deri një tu edhe së do shtë anë të bodhjem hina deri një tu U hi, zot nija dhe një tub. Qa të boti? Pse po ki emocione kur po folë o djallë? Pse? Pse hi në tëra ty? Mos mu të po aftyra mira? A jo, unë i kom syzat fa. Edhe jo like ma bija kom bo këti dhe një Prit, prit, u abit ma ka bo Jo, like, po ha? dislike Ma ka bo like, tash hadet boj video edhe ma ki bo dislike, a po ti që shta emnin Drua, qysh Se ftyrën e paska si si cungi, hadet, hef Edhe djem U me të vërtet që më shoku prej rosti që mejtë si neve youtubera të fëgëll në ka shkelë Unë e kom shkelë youtubera të vëgjën, po e një normal mëre E një normal mëre Që dush me dalë me thonë Me që është frimarja i neve youtuberave të vëgjën
se kur ja shtim emnin, titull, morim ma shumë të views asë që ne morë në views a në video tjera, more pis, more qenef. Kjo është shumë e vërtet. E vërtet është që është qenef. Apo shre që shumë prështot. Apo shimi, unë e thashtë qenef, kjo po thate e vërtet. Na ka bo distrak, vishë nga e shre. Qëra? Qërë, që kompira, qërë? Qërë? Në qka ta, qka qërë? Të ngujmë qëtë. Ate të ngujmë këtë. Ate, balë. Balë, ku i ki lopen? Plot youtubera. Qërë? Plot youtubera e në po. Plot, ka herë... E di me që se më po plotë. Nine. Me hullumtu. Nine, apë të më shtirë fëmi në gjumë, nine. Kuku, mëre... Mërë mos të vendoj ma shumë, se e di që e tukoj, sa shve që e ndive që të dy fjallë. Tri porë syza ka të nori. Tri porë syza e që se i kom zëtni. Që ku i kom, jo, dy, tri, i kom. Ka të nori. Që? Në ka që i dje më kumpira. Po... Shumirë që të kom qujtë të ty kom pyrë. Se me të thonë bal e ofendoj në i bal tjetër, apo kupton? Me të thonë lop ofendoj të lopa. Kom pyrë, le, mje. Sa gëne, na ka qujtë kom pyrë. Qërë vetë si pat ligjon. Pat ligjon. Ko është dhe në kërë? Se jam moha. Nuk më vjen mare mu, nuk më vjen. Për çka me mërë mare, barja qatë ditë që i kom linë du në marja u dekë, u krya i mua bekë. Se i bojmë 1567 lajka, na do të vazhdojmë me distrajtë. 1567... Edhe unë e ku me vazhdu me distrajtë, kalëzajtë, pam pam. Mzatet e najerë. Po dënë me mzatet. Po dënë me mzatet, pëse që vëdojnë, apë do më ullë dygujë kur mzateta? Shuni, mës t'a zbati ma shumë. Ti me fol, se ndalë shumë dhe youtubera që... Qe? Po marrin suba e shpejt e judoket vetja kishënajna nisha. Qe? Nysh jam. Qe? Nysh është. Jë ndalë, unë e thrash, jë ndalë dhe youtubera që pidoket vetja, po kjo eshti një vetën që atë thës, kjo s'ka asë 1500 suba, ka dalë, du është halohë me ndirë zbëthën, du të me qitë bëthat gjak. Nëse s'mundet me t'cit bëtha gjak njerë për njerë, shkodej një gjakovë, traj që shkojam një nga youtuberi i lodhë t'algasi. Po? Një jëmë, be careful one gulinov, s'ko tjetër. One gulinov? Kupja, po më vjen mirë, edhe për këtë outfitin tem në viteve 80, ju këtu më dohë që shumë. Hajde. Pa ti viteve 80 i alo me mentalitet 90-ës. Viteve 80 alo me mentalitet 90-ës. Kom lin të dhejtav, kom rënu në dhejtav, por nëj stash e po të shkelin 2018 njëm të shkel, apëshe? Kom shkel edhe para te e shumë njerëz. Mëre, ftyrë bizon. Se po du me bua edhe një intro, vitër, si kur vitër të dhejtav, i shka disko. Youtuberat shqiptar, youtuberat shqiptar. Ngane. Mëso me fol balë. Mësau me folë, balë, degeneracizëm i këti popullit, mësau me folë, ule pa atë kamerë poshtë, ule. Këni ofendimin matë modin që këmu bërë për krejtë. Edhe ti prejtë ofendimin matë modin. Po të nëmë më ofendu, qa mund është ti më ofendu mërë, më bu bretë si vogël, qa mund është ti më ofendu? Këna me cakatu rënë. Po doni me më sakatu, po më shtin me kesh mëre ljop mëre, mëre qen. Hashtag, krejt, bal underline ljopa, qëtina. Distrek pëllot, rokut ka qit. Rokut ka qit distrek, du me thonë, edhe qaj pas ka me orë rënd, tash krejt qëta dvëzit, unë e merë në edhe me dvëzit mas pari, ti ufshime i frymë, kështu këta dvëzit, tona shkojmë të këtatë maj. Ta është t'jo ne. Ajde, shumë. Qëve një youtuber, të mundu me përshqenë me tri katër fjallë?
Që e ftyrën, që e ftyrën. Kjo është, që, kjo është ajo ideja, s'po kom qka me bo, ku nuk kom video në YouTube. S'po kom qka me bo, e, po një me adi se ka qitë me si një video, shkoj ta boj shpejt një video, ta ndali dritin i të kamera, qëtu shpejt. Pi ndali dritat, po avrona, kishë po voli diqka, edhe që u duft pak tekstin me mendu, që apo do me fol, jo që shtu, ljop, qen, qërta ftyrën, ka, ka prolu i përzi me milion detit. Që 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 që, Facebook diçka, diçka i duq, diçka i duq su. Se e hek i shpejt. Ta që që ka dan, pisi, pisa, ka dale. Kur dojsh me fol me mu, dhe ze dritën mu t'u pa ftyra, mirë mu t'u pa ftyra. Dhe ze dritën mirë. Boni 20 skleka, edhe fol pa emocione. Që? Kjo ka këqyrë komplet video në teme, kur gjo nuk boni, hiq kur gjo s'k boni, kur gjo s'ta. Përveç që më tha pat ligjen, më boni nervoz. Ah, më nervoz dhe u duft me qu pak qëto. Që ja kini një, ku ku dojë do, kanë një mi qu brit të shpia, o më meci, o, pëse mi boni djo. U knesh të mdigu, kjo habit që ato bo video, kjo knesh të mdigu mu. Që shtu po kom qef, mdigon. Si që shjetu më digu i stash. Jo, jo, s'ti i biprin të shpia. Edhe mos ga mu me biprin të shpia, jes. Se i pelqen qatë shumë që tu edhe rinë këtu t'lojnë vetë. Ljop! Hejter Kallu, shihim i dërashme. Fajm dhe që jeti pjesin t'i qanë e koncert e mi, ju dua. E fajm dhe të heq, zhjela për ty. Që? Zi për hejtera, po thot zi dhe për ty e ki krejt në zi është. Krejt zi është, që s'ka video që s'ma ka këshyrë dhe i në fund. Qa ka të në tash me thonë? Qa ka shkru? Djem, kjo u konë i ofendim shumë i rëndë për ne. Për ta u konë shumë i ofendim i rëndë, zi për hejtera, që është shumë ka për shtatit, zi. Qyre, qyre. Ne jemi duke munduar që të aftyren, bëjnë do një gjendë. Që aftyren se një kojshi jemi që i konë 100 kilo e kur t'han pasull, kur del aty në WC, kur t'ja fut kështu, që, që, që ashtu i ka edhe kiftyrën? Vendis trekën, me mundimi kam arritur 1200. Po, what the f... Me mundimi ka arrit, qërja punimin e Photoshopit. Ko... Ej, qërja po t'am, qa po t'am, vlau i Hamzës i ka një vjetë, me shti që t'ash në Photoshop, ta myt Photoshopin. Qërë? Ku e tur nuk kape mshele qëtë Chanel? Mshele qëtë Chanel shpik! Mshele mos të shështu! Mshele ej, mshele u kry! Jem nuk e di që jush, pe ja bo ftyra me naj bo distrak, qërë? Më nja bo na dislike, ta pëshe? Dislike, po? Së zhjum hikë gjemë një... Nesra e ki distrak në Chanel temin. Nesra e kom. Pse shkruve diqka? Më faro fjallë ofendu se diqka po nesra e ki distra. Për milion e për me t'bot fam shumë ty, a? Pis. Dhe mi jak shkull videot. Se tu mirë me qështu. Qërë Albania, mos ma këqyrë shto se edhe ky vjen rën. Edhe ky vjen rën. Qërë, tri por syza ka më njëri, ej. Ku mor tri por syza një por o qërë? Ti ju ka bloku traka në kry, ju ka bloku në fillim. Kur e ka lëshu video, ju ka bloku në fillim. Traka edhe kjo zdin mo, zdin. Ani qëre kjo bruda qëtu. Edhe këti distrak shumë shpejt. Pse? Që që? I hini dikosh në tësë? Kosh hini. Kosh hini. Te bëjmë ja mikrofon mute qëtë. E bëne një me herë mikrofon mute. Kjo djeme në bëne ve distrak. Dëbëj distrak. Dëbëj distrak kur du, bëj qka du. Kjo Chanel jem. E, shansë. Shansë ka. Qaftyën, qaftyën papu që pash zote që asi sandale, asi gjyshe eme që i matë kene me shku në shup me marrë dru. Ha! Distrak i bëjone. Roast, bile. Okej, okay. Dima, qëre, që djallu në jom hini jara në live të kjo kone dhe e kena ngutë dhe krejt ka pak kena hito në live. Respekt për krejt,
ata që mbojnë disa dhe respekt për krejt ata që më këshyrin ti doks që shë gjenën mos të mbet pak hotri që të kom ofendu, po mirë është ashtu ka pak mi tjep një dy nëzeta. Se cilët youtuber kom jo rëndi me komentu dhe me ofendu. Ma ndin mua e deshte tia se deshte që atë youtuber kom e ta ofendu, kom e ta prish. Shihemi në rrashme, jeni më të mirë.